Rruga për në Bajnsk të Zveçanit, pashmangshëm të përcilte me fytyrat e Vladimir Putinit, Aleksandar Vučićit dhe figurave të tjera që nga serbët konsideroheshin si qytetarën deri. Por kështu ishte vetëm deri më sot. Një plakat që nderonte figurat problematike të shtetit të Serbisë dhe jo vetëm, tashmë nuk është në rrugën kryesore të komunës së Zveçanit. Kjo ndodhi në mëngjesin e Sajntës, ku punonjës të angazhuar nga qeveria e Kosovës e hoqën atë. Në teren për të parë punën nga afër, dolën edhe ministri punëve të brendshme Xhelal Sveçla dhe ai i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi. Sveçla tha se në Republikën e Kosovës nuk ka vend për figurat të diktatorëve. Në Republikën e Kosovës nuk ka vend për figurat të diktatorëve, të pushtuesve, agresorëve. Ne jemi një vend demokratik i përcaktuar qartë për vlera perëndimore. Ndërsa ministri Krasniqi tha se do të ketë edhe aksione të tjera të tilla. Ky është vetëm një aksion i cili do të vazhdoj edhe me largimin e simboleve dhe shenjave të tjera cilat nuk janë në përputhje me legislacionin e fuqinë e Kosovës. Ndaj këtij veprimi ka reaguar ministri jashtëm i Serbisë Ivica Dačić, i cili është ankuar se ndërkombëtarët asnjëherë nuk e dënojnë kryeministrin Albin Kurti, kur në veri shkruhet Republika e Kosovës.